Nderuar televizionistë, përshëndetje, do të jemi bashkë në këtë edicion informativ këtu në Drita Televizion, ju njohim ndërkohë me zhvillimet e ditës. Sot Kuvendi i Shqipërisë ka mbajtur seancën e parë për legjislaturën e 10 të tij. Si deputetja më e vjetër, seanca është hapur nga Luljeta Bozo, e cila do drejtojë seancën deri në zgjedhjen e kryetarit të Kuvendit. Në seancën e sotme u ngritet e komisioni i verifikimit të mandateve të deputetëve, i përbërë nga 5 përfaqësues të majorancës dhe 4 të opozitës. Beton 140 deputetet e ri e legjislaturës së 10 në Kuvendin e Shqipërisë. Të gjithë njëri pas tjetrit, pasi Luljeta Bozo i ka përmendur emrin në rend alfabetik, kanë përsëritur të fjalën betohem. Opozita rikthehet e përçar pas 30 muajve në Kuvend. Seanca e parë u zhvillua në orën 10, ndërsa e dyta është mbledhur në orën 17:00, ku seanca spikati me deklaratat e ish-kryeministrit Sali Berisha, që akuzon dyshen Rama Basha për një pakt okult për eliminimin e opozitarizmit në Shqipëri. Paraditja 10 shtatorit e gjeti të mbushur sallën e Kuvendit të Shqipërisë, kur kanë nisur punimet e legjislaturës së 10. Mes tensioneve të rradhave të Partisë Demokratike, në Kuvend u rikthye pas 30 muajve opozita që për pak sekur është e bashkuar. Sali Berisha zgjodhi të vinte në Kuvend i fundit, ku shoqërua nga qindra mbështetës. Nga jashtë Kuvendit, ai akuzoi liderin e Partisë Demokratike Lulzim Basha si të shitur te kryeministri Edi Rama, ndërsa deklaroi se pakti mes të dyve vazhdon. Në seancën e parë që u zhvillua në orën 10:00, Berisha u ul krah aleatëve të tij, Monika Kryemallit, Fatmir Mediut, Shpëtimi Drizit dhe Vangjel Dules. Më herët, Kuvendi u hap nga deputetja më e vjetër parlamentit, 79-vjeçare Luljeta Bozo, e cila shkoi para në Kuvend që para orës 08:00. Kuvendi miratoi ngritjen e komisionit për verifikimin e mandateve dhe më pas sërish në 17:00, ku u votua që të bëhet funksional Kuvendi me 140 deputetë të rinj. Në seancën e pasdites u bë zyrtare edhe zgjedhja e Lindita Nikollës në krye të parlamentit. Sot opozita u rikthye në parlament pas 30 muajsh mungesë që nga djegja e mandateve, ku Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim bashkë me aleatët dolën të bashkuar në shkurtin e 2019-s për të hyrë sot më të përçarë se kurrë. Në bazë të protokollit në Kuvend ishin edhe ambasadorët e vendeve partnere, përfshirë ambasadën e SBA-s dhe BE. Distancimi fizik do të aplikohet edhe në këtë legjislaturë, duke ulur në sallën e mbledhjeve plenare një numër të barabart deputetësh nga shumica dhe opozita. Pjesa tjetër do të akomodohet në loxha dhe në zonën e dedikuar publikut e gazetarëve, pasi këta të fundit nuk do të jenë prezent për shkak të masave të ndërmarra ndaj pandemisë së COVID-19. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike ka marrë vendimin që të grisë të gjitha fletat e votimit dhe ashtu po veprohet. Vendimi i grupit parlamentar ishte që të grisën fletat e votimit për votim të Linditën Nikollës. Kryeministri i vendit Edi Rama e ka ende dorën të shtrirë për të bashkëpunuar me kryedemokratin Lulzim Basha jashtë sallës së Kuvendit. Rama u ndal para gazetarëve dhe tha se kushdo që donë të bashkohet Partisë Socialiste është i mirëpritur. Me dorën e shtrirë për demokratët të shfaqur kryeministri i vendit Edi Rama një ditë pasi kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha përjashtoi Sali Berishën nga grupi parlamentar. Rama refuzoi të flasë për këtë vendim. Madje anashkaloi edhe pyetjet e përsëritura të gazetarëve, nëse ishte i kënaqur që Basha e dëgjoi dhe vrau babain. Gëzimet dhe gëzimet janë evenimente shumë të rëndësishme në brendësinë e njeriu. Për t'i shpërdoruar socialiste e ka të pamundur të shikoj nga lartë poshtë, si shpo ndodhë në të moment në listesh, sepse për ndryshe hum perspektivën dhe hum horizontin. Ne jemi lartë, ne jemi shumë për para dhe ne nuk mund ndalojmë të kthejmë kokën mbrapa, ta ulim dhe poshtë për para se që ndodhë mbrapa. Ne do shikojmë për para dhe kush do të bashkohet me ne, për shkuar për para, është i mirësardhë. Rama tha se Partia Socialiste ka ardhur në Kuvend me dorën shtrirë Partisë Demokratike. Vim në këtë Kuvend për mandatin tonë tretë me dorën e shtrirë. Kjo është diçka që unë kam thënë qysh në kryetherës, pa marrë parasysh se si do të shkonin zhvillimet brenda Partisë Demokratike. Dhe dora është e shtrirë për të bashkëpunuar në funksion të vendit, në funksion të interesave të njerëzve, në funksion të gjitha atyre borxheve që ne ja kemi popullit. Ish kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha ka paralajmëruar se vendimi ndaj tij për përjashtimin nga grupi parlamentar është nul. Ai thekson se përjashtimi i tij ka ardhur si pasojë e kompromisit të Rama Basha,
por e kundështon duke deklaruar qartë se vijon të jetë antar i grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Sali Berisha, as në ëndrrën e thimut të keqe nuk do ta kishte menduar që partia që themeloi nuk do ta donte më pjesë të grupit të saj parlamentar, por kjo nuk e pengoi që të ushtrojë mandatin e dhënë nga qytetarët për t'i përfaqësuar në kuvend. Ai mbërriti vetëm pasi gjithë grupi parlamentar i Partisë Demokratike kishte hyrë në sallë. Sali Berisha u shfaq në orën 10 para hyrjes kryesore për në kuvendin e Shqipërisë, ku në makinën e tij e rrethuan simpatizantët që e pritën me ovacione dhe proritje dhe hodhën lule drejt tij. Me dy gishtë lart, Berisha doli nga makina për të përshëndetur simpatizantët. Ai tha se përjashtimi i tij nga grupi parlamentar është një pazar i turpshëm i Luzim Bashës dhe Edi Ramës. Pazarët e turpshme, pazarët e friqura të Luzim Bashës me Edi Ramën. Partia Demokratike del nga kjo betejë me forcë dhe sigur se kur në fitore. Rrëft Partia Demokratike, rrëft Shqipëria. Seanca nuk zgjati shumë dhe në dalje Sali Berisha u prit sërish nga simpatizant ku paralajmëroi se do të bëjë gjithçka për të kthyer sovranitetin Partisë Demokratike. Kompromisi Basha Rama është null and void. Në çdo kohë mund të hynë Selin dhe t'ini të sigurt ju që do të jetë shumë afër dita kur Partia Demokratike të rifitojë të gjithë forcën, të gjithë vendosmërin, legitimitetin për të shporur një klik sunduese të bazuar mbi krimin, drogën, dhunim në votës së qytetarëve shqiptar dhe pazarët e fliqura me ata të cilët e shndrojnë Partinë Demokratike në fasad opozit. E ndërsa krye demokrati Lulzim Basha në përfundim të seancës parlamentare ju përgjigj insistimit të gazetarve me fjalët i vetmi armik i Partisë Demokratike është Edi Rama. Krye demokrati Lulzim Basha nuk ka preferuar të thotë asnjë fjalë për ish-kryeministrin Sali Berisha. Në momentin që ka ndalë nga kuvendi, Basha është pritur nga gazetarët dhe shpyetur në lidhje me luftën që ai ka hapur liderit historik Partisë Demokratike, që tashmë e përjashtoi krye demokratin nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike. Ai nuk ka preferuar të jap asnjë përgjigje kur është pyetur nëse ka pasur presione për të larguar Berishën nga Partia Demokratike. Demokracia shqiptare e ardhmja e familjeve shqiptare ka një dhe vetëm një armik, Edi Ramën dhe regjimin e ti të dalë nga zgjedhje të paligjshme të cilat Partia Demokratike nuk i njeh. Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës ka reaguar në lidhur me vendimin e Bashës për përjashtimin e Berishës nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike. Vendimi vështirë i Bashës dhe kjo duhet të respektohet. Vendimi i demokratëve tregon se Partia Demokratike ka kurajën të shkëputet nga e kaluara me qëllim që të ndërtojë të ardhmen. Mezi presim të punojmë më afër me Partinë Demokratike për të forcuar marrëdhëniet tona, thuhet në deklaratën e ambasadës të postuar në rrjetin social Twitter. Përjashtimi i Sali Berishës nga grupi parlamentar i deputetëve për Shtetet e Bashkuara të Amerikës është një tregues se Partia Demokratike po shkëputet nga e kaluara për të ndërtuar të ardhmen e saj, prandaj theksojmë se vendimi i Lulzim Bashës meriton respekt. Ambasada e SBA-ve ka përgëzuar për vendimin e Bashës, ndërsa thekson se Partia Demokratike ka guxim të shkëputet nga e kaluara për të ndërtuar të ardhmen. Vendimi i vështirë i shpallur dje nga kryetari Lulzim Basha meriton respekt. Ky vendim demonstron se ashtu siç ndodhi 30 vjet më parë dhe në momente të tjera kritike në historinë e Shqipërisë, Partia Demokratike ka krijuar për të ndarë nga e shkuara me qëllim që të ndërtojë të ardhmen, për të ndihmuar që të udhëhej Shqipërinë përpara. Shtetet e Bashkuara kanë pasur një marrëdhënie të veçantë me Partinë Demokratike që nga themelimi i saj dhe presim me kënaqësi të punojmë më ngushtë se kurrë me kryetarin Basha dhe Partinë Demokratike për të forcuar marrëdhëniet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës me Shqipërinë, thuhet në njoftim. Mbrëmjen e djeshme Lulzim Basha njoftoi se me një vendim të tillë ka vendosur përjashtimin nga grupi parlamentar të ish-kryeministrit Sali Berisha. Vendimi sipas Bashës është personal, ndërsa theksoi se është në fuqi deri në përfundim të procesit gjyqësor që vet Berisha ka hapur kundër sekretarit amerikan të shtetit Antony Blinken. Ish-kryeministri Sali Berisha kundërshtoi vendimin që e quajti nul, ndërsa akuzoi Bashën se ka dorëzuar sovranitetin e Partisë Demokratike pasi ka rënë prej kërcënimeve. Ish-kreu i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike Bujar Nishani e cilëson skuq Lulzim Bashën pas vendimeve për të përjashtuar ish-kryeministrin Sali Berisha
nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike, ndërsa ish antari i kryesisë së Partisë Demokratike Fatbart Kandilli u shpreh se Partia Demokratike humbi liderin dhe ish liderin, ndërsa të dy Bashën dhe Berishën i cilëson si njerëz fals, pa morale parime. Vendim prej skuqjes të Bashës se e ka cilësuar ish kreu i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike Bujar Nishani për jashtimin e Sali Berishës nga grupi parlamentar. Me anë të një postimi në rrjetin social Facebook, Nishani i quan Bashën argat Ramës, teksa thot se misioni i tij është zhbërja e Partisë Demokratike. Nishani, i cili nuk i ka kursyer kritikat për Bashën edhe më parë, e konsideron këto të fundit njëri pas një kontribut politik partiak që po përçan në mënyrë fatale partinë. Ai bën thirrje demokratëve që të luftojnë për rivendosjen e parimeve dhe garancive në bazë të lirisë. Në të njëjtën linjë Nishani ka qenë edhe ish antari i kryesisë së Partisë Demokratike Fatbart Kandili, i cili u shpreh se Partia Demokratike humbi liderin dhe ish liderin, ndërsa të dy Bashën dhe Berishën i cilëson si njerëz fals, pa morale parime. Sipas Kandillit, vendimi i Bashës është i pabazuar në llogari për të mbajtur karrikën e kryetarit, jo për të ardhmen e Partisë Demokratike. Fundi i kryetarokracisë, Partia Demokratike humbi edhe liderin edhe ish liderin. Në Partinë Demokratike ndodh një atvrasje dhe një vetvrasje. Të dyja janë falso. Po thilbi moral, pa parime. Demokracia nuk fitoj asgjë, opozita nuk fitoj asgjë, me dakordësia apo pa dakordësi me styre. Kryetari dhe ish kryetari na dhan provën se si nuk funksionon partia, por funksionojnë llogaritë atyre që kanë vurën e partisë dhe listën e atarsisë. Vendimi për skuqjen në çastet e fundit të Bashës është bazuar mbi llogari, jo mbi parime. Vendimi është i llogaritur. Ky vendim bëhet për të shpëtuar karrierën e kryetarit, por jo për të ardhmen e Partisë Demokratike, shkruan Kandilli. Kandilli gjithashtu i ka bërë thirrje demokratëve që të mos qëndrojnë spektatorë për të reagojnë, pasi na duhet një politikë re, një opozitë e re që ta kryejmë vetë. Nga ky vendim del vetëm një mësim: njerëz mos qëndroni spektator, nuk mund të jeni disa individ që vendosin për ne, nuk mundet që fatet e opozitës të varen nga llogaritë e disa individëve, nuk na duhen vendime që na vijnë si urdhra, nuk zgjidhin asgjë. Vendimet që vijnë si llogari të dikujt tjetër, vendimet ata takojnë ne të gjithëve. Njerëz, të fitojmë suverenitetin, të vendosim vetë, na duhet një politikë re, një opozitë re që ta kryejmë vetë, thekson Kandilli. Duke cilësuar si një moment më të vështirë për të Ulzim Basha bëri me dije mbrëmjen e djeshme se kishte vendosur largimin e Sali Berishës nga grupi i parlamentit Partisë Demokratike derisa të zbardhej çështja në rrugë ligjore, referuar betejës ligjore të nisur nga ish kryeministri ndaj sekretarit të shtetit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës Antony Blinken. Ulzim Basha tha se largimi i Sali Berishës është në interes Partisë Demokratike dhe në emër të saj po bën këtë sakrificë. Basha e mori këtë vendim pa konsultuar me strukturat e tjera të partisë. Do të cime e të tjera informacione, 24 vjeçar sirian me shtetësi shqiptare ka rënë në prangat e policisë mëngjesin e sotëm pasi u kap me armë në makinë, bëhet me dije se në pranga ka rënë Vasim Hajazi, i cili u ndalua në rrugën Fuat Toptani. Ai rezulton i dënuar edhe më parë për veprat penale, trafikimi i qenjeve njerëzore dhe drejtimi mjetit në mënyrë të parregullt. 24 vjeçari është arrestuar ditën e sotme nga policia e Tiranës. Policia bën me dije se në pranga ka rënë shtetasi iniciale HV. Ky i fundit është kapur në makinën e tij tip Benz, ndërkohë që blut kanë sekuestruar dy armë zjarri, pistolet, njëra me silenciator, municion luftarak, dy mjete e prerëse, një përforcues grushti dhe sende të tjera të kundralishme. Shtetasi iniciale HV sapo ka parë shërbimet e policisë ka tentuar të largohet me vrap duke hedhur sendet e kundralishme që posedonte, por është kapur dhe prangosur nga policia. Njeriu akuzohet për veprat penale, mbajtje pa leje armëve të ftohta dhe mbajtje pa të drejtë të uniformës. 24 vjeçari mësohet se ka qenë i dënuar më parë për veprat penale si trafikimi qendjeve njerëzore dhe drejtimi mjetit në mënyrë të parregullt. Materialet procedurale ju referuan prokurorisë për veprimet më tejshme. 4 persona kanë rënë në prangat e policisë ditën e sotme në Shkodër të akuzuar për prodhim dhe shitje droge. Është arrestuar një 44 vjeçar me inicialet JD, 44 vjeç, banues të fshatit Kozmaç, vau i Dejës. Pasi në pronën e tij u gjetën të kultivuara disa bimë narkotike kanabis, gjithashtu gjatë kontrollit u gjetën 19.5 kg kanabis. Sekuestrohen 19.5 kg lëndë narkotike kanabis sativa në Shkodër. Policia e vau të Dejës vuri në pranga shtetasin iniciale JD, 44 vjeç, banues në fshatin Kozmaç, vau i Dejës. Lënda narkotike u gjetë në banesë, gjithashtu nga kontrolli i ushtruar nga shërbimet e policisë në një serë me pronën e tij u gjetë të kultivuara disa bimë narkotike kanabis. Po nga ky komisariat u ndaluan shtetasit iniciale EK, 22 vjeç, vëllëzër, banues në fshatin Ben, vau i Dejës. Nga hetimet e kryera ka rezultuar se shtetasit e lartë përmendur janë autorë të dyshuar të disa rasteve
tentativës për kultivim të kanabisit në fshatin Bene, njësia administrative Shllak, bashkia Vau Ideas, gjithashtu po në vim të operacioneve nga specialistët për hetimin e trafiqeve dhe narkotikëve, u arrestuan në flagrancë shtetasim iniciale në D 40 vjeç banues në fshatin Bleram pasi në sheshin prek Cali Shkodër gjatë një kontrolli. Ju i gjetën të fshehura disa doza të vogla të dyshuara lënë narkotike, dhojt, kokainë dhe një shumë eurosh, të cilat u sekuestruan në cilësinë e provës materiale. Nga hetimet paraprake të kryera bazuar dhe në informacionet e marra në rrugë operative, dyshohet se ky shtetas merrej me shpërndarjen e doza të vogla të drograve të forta, kryesisht kokainë. Materialet procedurale në ngarkim të shtetasve të lartë përmendur i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Shkodër për veprimet më tejshme. Ecime të tjera informacione do të kalojmë në një blok të shkurtër informacionesh nga vendi. Nuk ndalen rastet e reja me koronavirus në vendin tonë. Në 24 orët e fundit janë shënuar 977 rastet e reja, ndërkaq 4 qytetarë kanë humbur jetën nga Covidi, ku 2 nga të vdekurit janë në Tiranë. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë, nga 6308 testime janë konstatuar 977 rastet e reja, 4 humbje jete dhe 919 të shëruar në 24 orët e fundit. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë, rastet në të gjithë Shqipërinë janë 345 raste në Tiranë, 59 në Shkodër, 39 në Berat, 33 në Durrës, nga 32 raste në Kruj, Lushnjë, Vlorë, nga 29 raste në Kurbin Fier, nga 26 raste në Lesh, Sarandë, 23 në Kamës, 20 në Kavaj, 8 në Kukës, 15 në Kuqov, nga 13 raste në Gjirokastër, Divjak, nga 12 raste në Mallakastër, Bulqiz, 11 në Prrenjas, nga 10 raste në Elbasan, Dibër, Malësi e Madhe, 9 në Vlorë, nga 8 raste në Mat, Peqin, Dimal, 7 në Gramsh, nga 6 raste në Vaun e Dejës, Puk, Patos, Kolcyr, nga 5 raste në Korç, Shijak, Fusharrës, nga 4 raste në Rogozhin, Tepelen, Mebaliaj, Kolonj, Librasht, nga 4 raste në Skrapar, Devol, Pogradec, Selenic, nga 2 raste në Has, Tropoj, Mirdit, Klos, Roskovec, Himar, Malik, nga 1 rast në Cërrik, Delvin, Dropull. Janë gjithsej 12582 pacient aktiv me COVID-19 në të gjithë vendit. Aktualisht në spitalin COVID po marrin trajtim 163 pacient, nga të cilët 18 janë në gjendje më të rënduar. Me përpjekjet e mjekëve, në 24 orët e fundit nuk e kanë fituar betejën me COVID-19 4 qytetarë, 2 qytetarë nga Fieri të moshave 82-88 vjeç, 1 qytetar 64 vjeç nga Tirana dhe 1 qytetar 71 vjeç nga Elbasani. Janë shëruar 919 qytetarë gjatë 24 orëve të fundit, duke çuar numrin e të shëruarve në 140176 që nga fillimi i pandemisë. Autoritetet shëndetësore në Kosovë kanë njoftuar se gjatë 24 orëve të fundit, 30 persona të infektuar me koronavirusin e ri kanë vdekur, duke bërë që numri i përgjithshëm i viktimave nga ky virus të shkojë në 2758. Bazuar në të dhënat e fundit nga Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike të Kosovës, vendi ka regjistruar 685 raste të reja me koronavirus, me çka numri i tyre ka shkuar gjithsej 155995. Në 24 orët e fundit në laboratorin e mikrobiologjisë molekulare të IKSHPK-s dhe laboratorët privat janë testuar gjithsej 9415 mostra të dyshuara për COVID-19, derisa deri më tani janë bërë 1.092.608 teste. Sa i përket numrit të shëruarve, të dhënat kanë njoftuar se 1.384 raste të reja. Numri i përgjithshëm i të shëruarve deri më tani ka arritur në 113.314, ndërkohë që numri i rasteve aktive me COVID-19 është 19.923. Sa i përket procesit të vaksinimit gjatë 24 orëve të fundit, janë dhënë 20.646 doza të vaksinës, ndërsa për fillimin e vaksinimit në të gjithë qytetet e Kosovës janë dhënë 995.930 doza të vaksinës. Deri më sot 347.344 qytetarë janë vaksinuar me dozën e dytë. Zjarri në banesë për pak sa nuk i mori jetën krye familjarit Valtin Kola, i cili u mundua të shuaj flakët, por që pësoj digjet e rënda në trup, ai është transportuar me njëherë me ambulancë në spitalin e Lezhës. Dyshohet se flakët erdhën si pasojë rrjedhjes së gazit. Një apartament në katin e 10 të një pallati është përfshirë nga flakët në rrugën Shatrus të qytetit të Lezhës. Rrjedhja nga bombula e gazit ka vënë në rrezik antarët e familjes Kola, në të cilën kanë qenë brenda në banesë. Krye familjari Valtin Kola në përpjekje për të shuar flakët që ishin përhapur nga balkoni
i banesës ka marrë djegje në krah dhe shpinë, i cili është transportuar me ambulancë në spitalin e Lezhës. Shkak i zjarrit dyshohet të jetë rrjedhja e bombulës së gazit. Shërbimet e policisë dhe zjarrfiksja shkuan menjëherë në vend ngjarje për të bërë të mundur fikjen e zjarrit. Grupi hetimor po punon për serimin e plotë rrethanave të ngjarjes dhe përcaktimin e shkakut të rënjes së zjarrit. Arestojnë dy shtetas me iniciale GH 53 vjeç dhe GH 24 vjeç, babe bir banues në Karabunar të Lushnjës, të cilët akuzohen për strehim të palishëm të refugjatëve. Gjatë kontrollit në banesë ku të arrestuarit kishin marrë me qira dhe e përdorin për qëllime strehime të palishëm të refugjatëve, u gjetën dy shtetas të huajsi dhe u sekuestruan në cilësi të provës materiale 11 pasaporta, dokumenta të tjera të dyshuar të falsifikuara, 5600 euro, një sasi parash bangladeshëse, një laptop, 6 aparate celular dhe një automjet tip Renault. Të arrestuarit strehonin klandestin me qëllim trafikimin për në vendet e Bashkimit Evropian dhe i pajisnin me dokumenta të falsifikuara. Bazuar në informacionet e marra në rrugën policore, shërbimet e komisariatit të policisë Lushnjë në bashkëpunim me strukturat hetimore të DVP-s Fier dhe forcave të posaçme Shqiponia finalizuan me sukses operacionin policor të koduar Passport. Vijon puna për dokumentimin e plotë të kësaj veprimtarie kriminale. Material do t'i kalojnë prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Lushnjë për veprimet të mëtejshme proceduriale. Ecim me zhvillimet nga rajoni. Maqedonia e Veriut është ngritur në zi me flamuj të ulur në gjysmë shtisë në nderim të 14 viktimave të zjarrit të dy ditëve më parë në spitalin ku trajtoheshin të infektuarit me COVID-19. Qeveria e Maqedonisë së Veriut do të angazhohet me ekspertë huaj për të hetuar shkaqet e zjarrit. Maqedonia e Veriut është ngritur në zi me flamuj të ulur në gjysmë shtisë në nderim të 14 viktimave të zjarrit të dy ditëve më parë në spitalin ku trajtoheshin të infektuarit me COVID-19. Ndërkohë që familjarë do t'u japin lamtëmirën e fundit të dashurve të tyre, zemërimi kundër qeverisë dhe kërkesat për dorëheqjen e ministrit të shëndetësisë Venko Filipçe po rritet orë pasore. Ditën e shtunë është planifikuar një marsh në nder të viktimave nga zjarri, në një kohë kur të gjithë kërkojnë largimin e tij pas 14 viktimave që u shënuan nga shpërthimi në spitalin e Tetovës. Ministri i Shëndetësisë Venko Filipçe ka deklaruar se nuk do ta jap atë, të paktën deri kur të përfundojnë hetimet. Në qendrën COVID në Tetov gjatë kësaj ngjarje të rëndë kanë qenë të hospitalizuar 26 pacientë. Personeli shëndetësor ka qenë i përbërë nga 2 mjek dhe 4 infermiere. Në Institutin e Mjekësisë Legjore janë ndërzuar trupat e 14 pacientëve, për një pjesë ka mbaruar ekspertiza, ndërsa për një pjesë ka vijuar gjatë ditës. Viktimat janë të moshës prej 29 deri në 79 vjeç. Përveç gjetjeve klasike të ekspertizës do të bëhen edhe analizë të ADN-s, jo vetëm për COVID-in, po kur edhe reparti infektiv, vizitat janë të ndaluara. Kështu do të këmbëngul në qasin institucionale pranë analizës së sakt lidhur me çështjet konkrete që t'ia shpalosim të gjithë informacionet publikut, tha Filipçe. Qeveria e Maqedonisë së Veriut do të angazhojë edhe ekspertë huaj për të hetuar shkaqet e zjarrit që përfshiu spitalin COVID-19 e që shkaktoi të paktën 14 të vdekur dhe 12 të lënduar. Këtë ka bërë të ditur zëvendës kryeministri Artan Grubi, edhe pse ministri i Shëndetësisë ka hedhur poshtë pretendimet se janë konstatuar probleme gjatë ndërtimit të spitalit që mund të kenë shkaktuar zjarrin e dy ditëve më parë. Kjo çështje sipas grupit është diskutuar edhe në mbledhjet e qeverisë. Bashkimi Evropian vendosi të dërgojë në Kosovë një mision për vëzhgimin e zgjedhjeve lokale që do të mbahen me 17 tetor. Deri në mes të shtatorit ata do të arrijnë edhe 22 vëzhgues afatgjatë. Misioni do të përforcohet me vëzhgues afatshkurtër gjatë ditës së zgjedhjeve përfshirë edhe në rast të raundit të dytë me 14 nëntor. Bashkimi Evropian vendosi të dërgojë në Kosovë një mision për vëzhgimin e zgjedhjeve lokale që do të mbahen më 17 tetor. Vendimi vjen në përgjigje të një kërkese të bërë nga presidentja e Kosovës Vjosa Osmani. Në njoftimin e BE-s thuhet se përfaqësuesi i lartë i BE-s për politikën e jashtme dhe siguri emëroi deputetin e Parlamentit Evropian nga Austria Lukas Mandal, shef të misionit vëzhgues për zgjedhjet në Kosovë. Për të tretën herë ne do të vëzhgojmë zgjedhjet komunale të Kosovës përmes një misioni të BE-s për vëzhgimin e zgjedhjeve. Besoj se prania e këtij misioni do të kontribuojë për një proces zgjedhor gjithëpërfshirës, të besueshëm dhe transparent, si dhe do të ndihmojë reformat e nevojshme zgjedhore për të ardhmen. Presim që të vazhdojmë bashkëpunimin me autoritetet e Kosovës për të forcuar procesin zgjedhor në përputhje me gjetjen dhe rekomandimet e misioneve tona, tha Borrell. Sipas një njoftimi të shërbimit të jashtëm të BE-s, 10 ekspertë zgjedhor janë vendosur tashmë në Prishtinë. Deri në mes të shtatorit atje do të arrijnë edhe 22 vëzhgues të tjerë afatgjatë. Misioni do të përforcohet me vëzhgues afatshkurtër gjatë ditës së zgjedhjeve, përfshirë edhe në rast të raundit të dytë me 14 nëntor.
Të nderuar të rishikues, kemi mbritur në fund të edicionit informativ. Ju faleminderit për vëmendjen tuaj, bashkë takohemi në edicionet e tjera. Kalofshit mirë dhe mirë takofshim.